për para se të vinte tek ty, kishte rreth një muaj që Mandi më kishte bërë propozimi për një bashkëpunim të dytë. Dhe unë e dëgjova këngën në telefon, e ka thënë edhe që tek emisioni jot. Unë e dëgjova në telefon demon, pa? Dhe që të mos ofendoja, ti thosha, ej, që është kjo skandaloze, këshu, i thash, më falë, unë nuk e gjej veten këtu tek ky projekt, i thash, ndoshta me një këngëtare tjetër bëhet super hit, inshallah. Nuk kupton, sepse nuk bëj kompromise. Mund ta gjej veten gjithmonë, absolutisht. Jo, në momentin që mua një këngë nuk më pëlqen, nuk më pëlqen, nuk ka shanse, kushdo që të vi. Dhe ai e mori si refuzim, sikur unë nuk doja të bashkëpunoja me të, unë nxe, unë mërzit, dhe këtu lindi gjithçka. Unë në ato momente nuk e kisha iden se qa fiton të Mandi. Unë dija vetëm këtë 10% kontratën okay. që ka me Akromaxi. Pra, kjo është kontrata juaj me? Kjo është kontrata ime me Akromaxi.